Mirë se erdhët në aktual të nderuar shikues, tema për të cilin do të flasim sot ka të bëj me të hyrat doganore në Republikën e Kosovës. Me mua në studio kam të ftuar zëdhënësin e doganave të Kosovës, zotin Adriatik Stavileci, me të cilin do të mundohemi për gjatë këtyre minutave që të flasim për eksportin dhe importin për gjatë këtyre 6 muajve, cilat janë sfidat me të cilat po përballet dogana e Kosovës, për këto dhe të tjera çështje që lidhen me doganën, me mua do të flasim me Adriatik. Faleminderit që je pjesë e emisionit aktual. Faleminderit për ftesën. Atëherë, zoti Stavileci, domosdoshmërisht të intervistë po e fillojmë me 6 mujorin e parë të këtij viti. Sa janë të hyrat nga dogana e Kosovës në buxhetin e shtetit? Po, fillimisht besoj që jo vetëm për doganën e Kosovës, por në përgjithësi për gjithë Republikën tonë është një lajm shumë i mirë që ne kemi arrit të rrisim të hyrat në krahasim me vitin paraprak. Kur dihet që edhe viti para prak ka qenë një prej viteve ku kemi arrit një rekord në mbledhjen e të hyrave, mund t'ju them që të hyrat për vitin 2022 janë 883 milion euro, që krahasu me vitin 2021 kemi pas 772 milion euro, pra kemi një rritje të hyrave për rreth 14% më shumë se viti para prak, që është me vërtet një lajm shumë i mirë, për shkak se rritja e hyrave gjithmonë nënkupton efikasitetin e doganës, nënkupton profesionalizimin e mëtejm të punës sonë, kundrejt bizneseve dhe kundrejt obligimeve ligjore që i kemi, por normalisht gjithmonë sa kemi rritje të hyrave në kupton që hapësira për keqpërdorime ose hapësira për kontrabandim të mallrave është duke u minimizu çdo ditë e më shumë në krahasim me vitet e më hershme. Si qëndrojmë te eksporti dhe te importi i mallrave? Përderi sa kemi rritje të hyrave doganore? Normalisht importi, gjithmonë ka një trend të rritjes në aspektin e vlerës, dhe mund të themi që në importet apo shkëmbimet tregtare të Kosovës me vendet e rajonit si dhe me vendet e treta, janë në trend pozitiv, do të të jemi gjatë gjithë kohës në rritje, por më lajmë të mirë përban realisht përban rritja e eksportit. Nëse krahasohet me vitin e kaluar, ne tani kemi rreth 30% më shumë produkte të eksportuara, që mund të themi nëse vitin e kaluar në të njëjtën periudhë kemi pasur rreth 381 milion euro, tani për momentin kemi rreth 500 milion euro mallra të eksportuara, që presim që ky vit ndoshta të jetë edhe viti kur Kosova arrin eksportin maksimal në krahasim me vitet e mëparshme. Me cilat shtete Adriatik, të cilat shtete? Shtetet kryesisht është me rëndësi të theke që eksporti i Kosovës është eksport mjaft kualitativ, do të thotë nëse në vite më parë kemi pas eksport të mbetjeve të metaleve, nuk do të thotë që ato ende janë duke u eksportu, por tani produktet e gatshme ose produktet finale të cilat prodhohen në Kosovë janë duke u eksportu kryesisht në Unionin Evropian, në vendet e Bashkimit Evropian, por kemi edhe në SBA rritja e eksporteve drejt SBA-s ka shënu një rritje mjaft progresive. Pra mund të them që nëse flasim për këta muaj aktual kemi edhe 500 milion euro mallra të eksportuar, ne presim që deri në fund të vitit, nëse vazhdon ky trend përsëri, ky trend i mirë i eksporteve të produkteve tona, të arrim rreth mbi 800 milion euro mallra të eksportuara me shpresën që ndoshta nëse vazhdon kështu të arrijë edhe 1 miliard, siç është me të vërtet përbënd në shtalajmin kryesor. Mirë, të rritja e eksportit, po më interesan me ditë, sa parashikon rritje të bugjetit, të tyrave bugjetore dogana e Kosovës deri në përfundim të këti viti, sepse nga kam betur edhe 6 muaj të tjerë. Po, rritja e tyrave realisht është duke shku në bastë një trendi mjaftë të mirë, nëse vazhdojmë me këtë trend, ne do të, si vjet, do të kemi një rekord të ri në aspektin e mbledhës të hyrave. Normalisht edhe rritja e eksporteve ndikon direkt në punësimin e njerëzve në Kosovë, ndikon direkt në futjen e mjetëve monetare drejt në Kosovë, cilat pastaj reinvestohen në Kosovë dhe krijojnë një zhvillim ekonomik, por mund të them që rritja e hyrave krijon shumë më shumë mundësi i për shtetin tonë që të kemi investime të ndryshme. Do me thonë, kemi një rritje të matë madhe krahasuar me vitin 2021. A pëndodh kjo, Adriatik, edhe për shkak ndoshta që tashmë këtë vit kemi hyrë me lehtësimin e të gjitha masave kundër Covid dhe ndoshta viti 2020 dhe viti 2021 pikrisht për shkak të pandemisë ka ndikuar në rritjen në zvoglimin në fakt të hyrave doganore? Po, normalisht, përgjithësi hyrat doganore nuk mund të jenë të ndama nga pjesa tjetër e funksionimit të ekonomisë. Nuk mund të kemi
mbledhje të hyrave, po nëse nuk funksionon ekonomia, po rezultat i këto të hyra realisht nuk janë në nuk mund të themi që janë rezultat 100% i doganit. Këto të janë rezultat i performancës së përgjithshme të ekonomisë në Kosovë. Do të thotë nëse sa më shumë që shohim progres ekonomik ose sa më shumë që shohim rritje si të eksporteve, po ashtu edhe të importeve, normalisht që edhe hyrat do të rriten. Tjetër çështje që dogana merret vazhdimisht është edhe hyrja ilegale e produkteve të ndryshme, do me thonë luftimi kontrabandës. Do shta njëri prej qëllimeve dhe synimeve të doganës Kosovës, ku jemi këtë vit në këtë 6 mujor saj për këtë luftimi të kësaj dukurie? Po mund të them që dogana është një prej institucioneve cila që nga themelimi ka punu mjaft shumë në aspektin e parandalimit të mallrave të kontrabandura, për shkak se jo vetëm të efektit direkt i cili në shkaktojnë mallrat e kontrabandune, po edhe efektin indirekt për shkak që zaventsojnë mallrat e importuara në mënyrë ligjore, normalisht duke pas parasysh edhe aspektet shëndetësore se mallrat e kontrabandune kryesisht janë të transportuar në forma të cilat nuk bën të transportohen dhe potencialisht mund paraqesin rrezik edhe për konsumatorin final të tyre. Mund t'ju them që ky vit prapë është prapë i suksesshëm në aspektin e luftimit të kontrabandës. Ne deri tani kemi mbi 5 milionë euro malla të konfiskuar që krahasim me vitin e kaluar ka qenë 2. Dhe mund t'ju them që indikatori shumë i qartë në rritjen në të rritja atyrave është edhe një indikator shumë i qartë në aspektin e luftimit të kontrabandës. Nuk mund të kemi rritje të hyrave, të kemi edhe rritje të kontrabandës. Nëse ulet kontrabanda, normalisht që do të kemi gjithmonë rritje të hyrave, se janë një lloj peshore që nuk mund. Veç është e pamundshme që të luftohet komplet. Do të thonë, ju vazhdimisht dërgojeni komunikata për media që janë zënë kaq ose aq produkte të ndryshme, qoftë pajisje mjekësore, produkte ushqimore, duhan që është mjaft e shpesh nga aca komarit tash nga komunikatat e juaja. Po, është e vërteta, ja, që është e që ne gjatë gjithë kohës përcjellim komunikata të ndryshme lidhur me konfiskime të ndryshme të cilat bëhen, por ne duhet të kthehemi në dhënat statistikore të cilat ne posedojmë ose rastet që ne i kemi më hershme, nuk mund të themi që tani më ka një kontraband anë shumë të madhe në krahasim. Ne kemi pas vite më parë, mund të themi që kemi pas mauna të tëra të cilat jenë kapë gjatë tentimit, tani nuk kemi masë rrate, tani kemi raste ku me furgona po me mjetën më të vogla tentohet të kontrabandohet. Por, prapë se prapë, nuk besoj që ka vend në botë cilë mund të thotë që ka kontrabandë në nivelin zero. O, prapë se prapë njerëz të, ose njerëz të ndryshëm do të tentojnë që të kontrabandojnë diçka, sidomos në momentin kur ka një joni baraspesh të çmimeve në rajon ose në vendet të ndryshme. Dhe për këtë arsye një mall i caktuar mund të shndrohet në mall të levërdeshëm për kontrabandën. Por, normalisht, dogana gjatë gjithë kohës mbikëqyr edhe pjesën e brendshme të tregut, por mbikëqyr edhe të gjitha pikat kufitare që të jemi vigjilent, sa më vigjilent që këto raste të jenë në minimumin e minimumit. Në cilat pika se përmanet pikat kufitare, në cilat pika kufitare kemi më shumë kontraband? Po, mund të them që kemi disa rajone që për ne, për doganën e Kosovës, janë rajone të cilat konsiderohen si rajone pika më të ndihshme në aspektin e kontrabandës. Kemi pjesën veriore, kemi pjesën Kaxhilani, Kaxhilani, gjithashtu kemi edhe pjesën me kufirin me Shqiprinë. Disa janë për shkak të llojit të produkteve të cilat mund të transportohen, për shkak të terrenit kodrinor, cilë mund të kalohen lehtë me mjete të ndryshme, edhe të tentohet të kontrabandohen. Derisa në Vërmicë ose në vend në kufirin me Shqiprinë kemi edhe shpesh raste të kontrabandimit të narkotikëve ose të municioneve. Me Shqiprinë, narkotikët dhe municioni, në pjesën veriore, cilat janë ato mallrat të cilat kontrabandohen më shumë për gjatë kësaj periudhe, sa keni zënë ju si dogan mall të kontrabanduar? Kryesisht janë produkte të cilat kanë kryesisht mund të themi janë produkte edhe ushqimore, ndonjëherë kemi edhe produkte higjienike, janë produkte të ndryshme, nuk mund të themi nëse kthehemi prapë në dhëna historike, ne të shohim që më herët kemi pasur tentime të kontrabandimit të naftës, cila tani më nuk është më çështje, nuk kemi tentime të kontrabandimit, mund kemi, po janë shumë raste të rralla kur tentohen të kontrabandohet naftë. Pra, tani kontrabanda nga produktet të cilat kanë
më herët kanë qenë produktet akcizore si alkoholi apo nafta, benzina, tani është tek produktet ushqimore. Por mund të them që ndoshta për shkak të ngritjes së çmimit në tregun global, edhe ajo mund të jetë një temë, mund të jetë një çështje realisht, por mund të them që vet rritja e tyrave që kemi gjatë këtij viti ose që kemi gjatë dy viteve të fundit është indikator shumë i qartë që ka ulje të hapësirës për kontrabandim të mallrave. Sa është vlera totale në këtë 6 mujor e mallrave të cilat janë kontrabanduar dhe të cilat janë konfiskuar më pas nga dogana e Kosovës? Po, deri tani kemi rreth 5 milion euro. Rreth 5 milion euro. Sa ka qenë vitin e kaluar, Adriatic, po më intereson vetë ta bëjmë një krahasim. Po, në vitin e kaluar kemi pas rreth 2 milion euro. Rreth 2 milion. Do të thonë këtë vit në këtë 6 mujor kemi 3 milion euro më shumë, të cilat janë derdhur në bugjetin e Kosovës. Po, normalisht, jënë kalojnë në për procedurat të ndryshme, realisht dhe i sot përfundohen të gjitha procedurat të kundërvajtjes doganore, pastaj priten edhe vendime të gjykatës dhe pastaj merret vendimi se këto mallra të përfundojnë, se dogana nuk është institucion i cili bën mbledhjen e produkteve të kontrabandueme, po qëllimi jonë është që ato produkte të shiten, ose të falen, ose të dhurohen, ose të marrin një rrugë që ne mund të mbledhim taksat nga ato produkte. Dhe ato taksat i dërgojmë tek bugjeti i Kosovës. Po, pikrisht, kjo po më intereson me ditë. Një mall i kontrabanduar i zënë nga dogana e Kosovës ku përfundon? Po, fillimisht duhet përfundon të gjitha procedurat ligjore lidhur me atë mall. Për shembull, ka edhe rrugë të specializuara që ne e quajmë. Rruga specializuar është nëse kemi një barna medikamente, atëherë në konsultim me Agjencionin për Produkte Medicinale dhe të barnave të Kosovës vendoset për trajtimin e mëtejm të atij rasti. Në anën tjetër, nëse kemi produkte ushqimore të cilat kapen gjatë tentim kontrabandimit, është Agjencioni i Ushqimeve dhe Veterinës, cilët së bashku me tani e marrin një vendim për trajtimin e tyre. Por nëse ka mallra të cilat nuk hyjnë në fushat e specializuara të këtyre dy agjencive, atëherë ne ato trajtojmë në aspektin e tarifimit, doganimit dhe shitjes të tyre, ashtu që doganat të mbledh taksat. Përfundojnë pra për mes ankandeve dhe shitën tutje. Po, përveç të hyrave nga të gjitha produktet dhe të gjitha mallra që hynë në Kosovë dhe dalin nga Kosova, luftimit të kontrabandës në të gjitha pikat, një çështje tjetër është edhe luftimi i korrupsionit. Do të thonë, në doganën e Kosovës kemi pasur disa zyrtar të larguar ose ta quajmë kështu të suspenduar nga puna pikrisht për shkak të dyshimeve për vepra korruptive. Numri i tyre ka qenë 11. Ku është tash dogana e Kosovës sa i përket kësaj çështje? Po, në aspektin e luftimit të korrupsionit, dogana gjatë gjithë kohës, përveç që punon shumë në parandalimin e veprimeve korruptive, ne kemi ndërmarrë gjatë këtij viti edhe masa ndëshkimore, por masa më të rëndësishme kanë qenë ndërprerja marrëdhënies së punës për 11 zyrtar tonë, të cilët përveç që janë kapë në vepra korruptive, edhe kanë dëmtu edhe në një farforme edhe imazhin e doganës. Ne dogana si institucion nuk duhet jetë institucion i cili vlerësohet që është institucion i korruptuar. Ne kemi, mund të themi që kemi raportet e fundit të cilat të regojnë që besueshmëria e publikut në doganën është rritë në 25% nga 32-3% që ka qenë më herët. E pra veprimet tona ne kemi ndërmarrë përveç që masave që ndërmarrëm çdo ditë masave të brendshme që ndërmirën në doganë, ne kemi ndërmarë edhe, kemi shku edhe një hap më tutje, ne kemi lansu aplikacionet si për pajisjet iOS, ashtu edhe për pajisjet Android, ku qytetarë mund të downloadojnë ose të shkarkojnë një aplikacion të tillë dhe përmes aplikacionit të njoftojnë nëse si për korrupsion, si për kontrabandë, ose të thrasin në doganë, do të të tendenca jonë që t'ju bojmë të gjithë qytetarëve sa më të lehtë komunikimin me doganën, por normalisht ky komunikim tjetë në aspektin që qytetarë gjatë kalimit kufirit, edhe bizneset e ndryshme gjatë importimit të produkteve të mos hasin në probleme të cilat janë ose burojnë nga natyra njerëzore. Do të thotë që ne t'i parandalojmë këto raste që të mos ndodhin. Për këta 11 zyrtar keni marrë informacione nga qytetarët apo si ka ardhur deri tek zbulimi i këtyre dyshimeve, sepse derisa ata janë nuk kanë një vendim të gjykatës, normalisht që janë vetëm dyshime.
Po, për këta zyrtar ka pas raste të ndryshme, nuk mund të themi që ka qenë një rast i përgjithshëm, po ka pas disa dyshime. Normalisht një pjesë e këtyre zyrtarëve janë suspenduar fillimisht si rezultat i hetimeve tona të brendshme, një pjesë tjetër janë si rezultat i lajmërimeve të qytetarëve, të cilët janë has në problematika të ndryshme dhe pas verifikimit të fakteve është ardhur deri tek dyshimi i bazuar ose dyshimi i arsyeshëm që këta zyrtar mund të jenë të involvuar në vepra koruptive dhe për këtë arsye edhe ju kanë ndërprerë. Tani sa i përket gjykatës, disa prej tyre janë në procedura gjyqësore, edhe normalisht që dogana e respekton hierarkinë institucionale dhe mund të themi që varësisht prej vendimit të gjykatës, por nuk kemi pasur raste të shpeshta kur janë kthy zyrtarët tonë nga vendimet e gjykatës. Do më thonë janë 11 zyrtarë të cilët i keni 11 zyrtarë dogador më pak. I kemi 11 zyrtarë të cilëve ju kanë ndërprerë marrëdhënia e punës. Dhe dogana e Kosovës nuk ka marrë punëtor të ri, doganier të ri, apo keni telashe sa i përket përmbushjes së detyrave dhe obligimeve të cilat i keni? Jo, dogana e Kosovës ka një sistem me cilën e alokon stafin e saj në bazë të nevojave të veta. Normalisht neve kove viteve të fundit nga edhe digitalizimi si proces që ka ndodhur në doganën e Kosovës e ka shpejtu punën. Realisht, ndoshta mund të them, edhe të krenohemi që dogana e Kosovës është një prej doganave të vetme në gjithë Evropën juglindore, e cila punon në mënyrë komplet digitale. Realisht, sot në doganë nuk punohet më me dokumente, po të gjithë ndërveprimi në mes të bizneseve dhe të doganës zhvillohet përmes sistemit kompjuterik, kështu që edhe ajo është një aspekt e cila e ka lehtësu shumë punën e doganës. Dhe nuk po vrihet mungesa e këtyre 11 zyrtarëve të larguar nga puna. Gjithmonë mund të ketë mungesa, por alokimi i resurseve adekuat normalisht që e mbulon këto. Dhe synimi i doganës e Kosovës për vitin 2022, do me thonë 6 mujorin e par e kemi një shifër gogja të lartë të hyrave doganore. Synimi është që të arrihet ndështëta më shumëti në këto 3 vitet e fundit. Normalisht dogana gjatë gjithë kohës ne kemi një rritje. Pavarësisht që Adriatikën fal, pavarësisht që e kemi një krizë ekonomike të cilën po e vremi çdo ditë me ngritjen e çmimeve, me po sa i përket çështjes së doganës në aspektin e rritjes së tyre, ne në gjatë viteve të fundit gjithmonë kemi pas një trend pozitiv të rritjes së tyre. Realisht ky trend pozitiv edhe përfaqëson edhe ekonominë e Kosovës. Ne mund të themi që nuk kemi pas rritje se është e pamundur që doganat të mbledh të hyra nëse nuk ka import. Nëse ai import nuk transferohet në shitje dhe nuk transferohet produkti deri në tek konsumatori i fundit. Për këtë arsye, duhet të funksionojë gjithë zinxhiri i tregtisë, si në aspektin e importit, po ashtu edhe në atë të eksportit, që dogana mund të arri. Por normalisht edhe nga dogana më varet që ne t'jemi sa më profesionist dhe t'i qasemi tyrave në mënyrë të drejtë dhe korekte. Adriatik, falemderit shumë për kohën që ndave për shikuesit e emision të aktual. Falemderit për ftesën. Falemderit edhe juve të nderuar shikues që qëndruat për gjatë tyre minutave me aktualin. Unë juftoj që edhe më tutje të vazhdojnë të qëndroni me programet e RTK-s. Me emisionin më të ri të aktualit do të shihemi nesër. Mirupafshim. Yeah.